Përshëndetje shikues të Koavizionit, përshëndetje shikues të rregullt të emisionit Një kafe me Labin, si çdo javë edhe këtë javë jemi bashkë. Urojmë dhe besojmë se diçka të bukur dhe interesant po mundohemi që çdo javë t'ju sjellim në kuadër të emisionit Një kafe me Labin. E sot e diele, e di që e keni të dielën relaksuese në shtëpitë juaja. Un kam kënaqësinë se në studion e emisionit Një kafe me Labin e kam një politikane të cilën ju e dani. E çmani, besa edhe e respektoni. Unë kështu mundon ati kem në studio ata cilët edhe kanë një energji pozitive në anën tjetër dhe na sillin pozitivitet edhe aq më tepër të dieleve relaks. Nuk flasim asgjë për politikën, mundohemi, thëm gjithmonë edhe pse s'kemi mundësi pa ju shmang. Është knaqësi e madhe, sepse në studion e emisionit Një kafe me Labin. Me përmend funksionet, çka u konë, ko, qysh, tek, sen, po në pëtëm një mikesh ti me ndashur, mi Moza Kosari në kam në studion e emisionit Një kafe me Labin. Moz, mi se irde, që të kam në studion e emisionit Një kafe me Labin. Jemi bashkë sot, besoj dhe uroj që një të djele relaksu se ta kesh. Po shpresoj edhe unë. Moz, kafen për ta përgadit, për ta prakesh. Unë vetit ja kom përgadit, për ta shpër ta përgadit edhe ty. Qfar e pen? Pashëqer. Mirë, kështu që Mimoza të regon që është sportive, se nuk e konsumon edhe sheqerin. Në ambelsira po, në kafe dhe në qaj jo. Në ambelsira po, në kafe dhe në qaj jo. Ani, kryesori ambelsirat, prapë se prapë... Ambelsirat po, natyre. Ambelsirat e ti nuk ndikojnë. Jo, ndikojnë të se cili njeri, po mundohemi pas kështu matë kufizume, natyre, edhe me konsumu atë sheqerin e mirë ose ambelsirat që jenë pak ma shëndosha, përshamu ato me qokoladë zez, ose qokoladën e zez me 70% kakao, ose 72% kakao, ato tash po ka mjaftë. Pa. Kështu që mësmi i krejtë ëmbëlsis, por me pasë edhe kujtes pak për shëndetin. Mës hadhe shumë ëmbëlsin se mas andi. Mas andi dush me vrapu ma gjatë. Jo, na kritikojnë. Thërë një lapë një kilë shëqerë, një lapë një... Bëmë shumë të amelë. Në fakt, sendeve të bardha, janë tri të bardhat që preferohet mu heqë. Prej, do të thamë përdiqëmërisë, shëqeri, mjeli, kripa. Në sasit madhe të trija, nuk jërë shumë shëndetshme të bardhat. Shëqeri ka alternativë, brown shëqeri, ose shëqeri kaftë, i pa përpunum. Mandej, mjeli gjithashtu integralë. Edhe më dojmë pas, e krypa mu kujdesë sa ma pak. Qërë tashme nuk e di, veç sa me të nime po të më prapë. Mili integral, të nuk shtrehet pika, nuk bohet. Po mirë dhe nejse, ani ka një herë një avë gjithë, kushe bënë ka një kështu ditën e mashtrimit pak, e bënë piten klasike me milë barë, po gaqën, sa munat me së gjukë në Gjakovë. Ata thash, ndërshëta është edhe një arsive se Mimoza nuk i përdorë milin e barë, se të thëtë ati që ka prejtoj me hive që i të pinte. Jo, e përdorë edhe milin e barë, po jo shumë, natyresht. E përdorë, tash për shambull për këto pjekjet ose fërgesa, si janë palacinkat, ose tjera kifle lokuma, që janë prafërsisht ato klasike që i kam bonona tana, ose gjyshet, ato dhe fmite me një hajnë. Po për veti, natyresht pak ma pak, po mundohem, po është ka mundësi me pas edhe me milë integral, për shembull pjekurina shumë të mira, po gaqat vogla, të ndryshme, mandi milë i misrit, edhe ajo është ma i shëndosh se milë i grunit. Preferoj të pak të njëherë një avë me pas diçka me milë misri, me spinach, me lakra, që pregaditë të mirë. Mimoz, për posa angazhimeve, dhe më thonë në anën tjetër edhe pjesë kuzhinën nuk e lem bazdore. Jo, kuzhinën e du. Oshtë, e kom edhe si pasion, po e kom edhe një... Ato e kom për cilë, unë kështu prej besoj nanës e nana jeme prej nanës vetë. Oshtë aje elementi që e lidhë familjen. E ki pasë, zakonisht tash edhe ndryshimi gjeneratave, edhe bisedat, se cili po e ka atë fokusin e vetë. Dhe më thonë, ose e në fmitë, ose e në me detyra, ose e në me këto programet e veta, ose teknologji informative, kuj di unë lojnat e ndryshme, po rrëth tavolinës gjithë jemi bashkë. Dhe aj momenti i lidhjes që kryohet midis antarëve familjes, ma mërmendja që është gjaja ma e mirë për një familje. E më kam betë ajo që në veçanti fundjavat me që jemi bashkë, me pregadit, e din që ato që ka i kërkojnë specifike për mamit në fundjavë realizohen.
Nuk ka gjë më të mirë kur në fakt në Bilem Spak unë njëherë e njavë mbledhe familja kështu të amon për një drekës e për një darkë. Jo, ta shprej se jo më Prishtin, mbledhemi për shdëmramje, darka kështu i kemi bashkë. Po. Për shdëmramje jemi gjithësësi. Mëngjesi është pak ma kaotik, se kemi oraret të ndryshme. Po. Me shkollë, me na me punë. Po, vikendet kështu që muj me planifiku ma mirë. Do më thonë, mëngjesin drekë në darkën, bashkë. A kështu njëherë në dite zakonisht një vakte kemi bashkë rrëth tavolines. Mozë përpërës, më falë, mozë. Mozë të jemë, amirë. Ndërshëta pëse, unë me ty e mbaj menë si sëdë, e kujtoj leksikonin e parë kërë e kemi realizu në papënjeri në atë kohë, para saj sa viteve, dhe me tonë, diku 16 vjetë bohët kur në fakt është realizu aje pjesë. 16 vjetë ashtë, për ta kujtoj, dhe më tonë, 16 vjetë i ka, sa shpejt dhe më tonë, për shkojnë vjetë. Edhe, kjo e the, familja si familje, bashkëshorti, bashkë me thmi që jeni, por nanën tjetër, për mi mbledh, edhe nanën, babën, edhe familje ma gjonë, ajo ndështë a është pak problem. Jo, na halja shkoj me atë tradicionalen, fundjavat jena, nëse sjene në Prishtinë jemi në Gjakovë, nëse jemi në Gjakovë, shkoj të prind, po përveç me është edhe motra tjetër me fmit që vjen, edhe do më thonë jemi tri motra që mledhemi, vlaune kemi është jashtë, Ylberi është në Kanadë, ka shumë vjetë, kur është ai këtu, natyresh një periudhë konsiderushme e kalojmë bashkë, ose në Gjakovë, ose në Prishtinë, varsish ku vendosaj, aji na përcaktona gjendën, po kjo familja, do më thonë rejti përveç familjes teme të ngushtë me bashkurtin e me fmit, edhe me print, jënë takime mjaftë shpeshta. Do me thonë, nuk muj me thonë si, dikush ka muj që si kom pa print ati qka, nuk më do dhe ashtu. Mundet maksimumi më shku një javë, ndështë ta pa u taku, maksimumi, por jemi mjaftë në kontakt. Po mendoj që edhe dinamika jetës nuk bërë me lonë mu haru gjanat që vlenjë në përdiqëmëri. Se e harojme dhe mandi kur po kalon koha, kur këthesh mrapa dhe shenë, ndështë ta zdu mu pëndu pëse s'kom kalu ko ma tepër. Mu vetë edhe puna që më lidhi me 4 vite shërbim në Gjakovë, ka qenë pjesë e mirë përveç me ndimu ose më mundu me ndrejsh diqka për vendin ose për vendlinjen edhe me qenë ofër prindve. Edhe ajo e ka pas atë vlerën e vetë, peshen e vetë, që gjithësësi ja ka bo mu vlejt gjithë do ditë. Edhe mendoj që sot do që themi ose s'pë kemi kosë e në punë ma transishme, kur e shqeqën në fund ditës, inspirimi, dashnia pa kushte, ajo energji pozitive, ose qofte edhe veç krejt meditimi, edhe në mësë me mendu asë gjo, ose mësë më ngarku ma asë gjo, mundet me të ndodhë veç me ambientin familjar ose me njerësht ma dashën tërë. Qërë tash, shumë, faktikisht Barceloneta e gjitha dalin për Gjakovës, vetë zakonisht ju i qetni edhe na i marim e... Edhe na i tregojmë, na i qesim edhe na i tregojmë e i promovojmë. Masa na i interpretojmë një par mënyre. Kush na, ju Peja? Po mendoj, Peje, Prishtine, Prizrene, tashë. Pejetojmë Prishtinë më. Po, e di. Po, edhe Pejonët kanë qefë me full për Gjakovartë, po edhe Gjakovartë kanë qefë me full për Pejonët. Po, është e pa mundshme kështë. Qa me bo tash? A di qysh, kam full sa kam full, diri sa bo 0-7. A, diri sa mbesa 5 e ka bo 0-7. Diri sa bo 0-7. Po, qërbej edhe me një pi energjike dhe di pëse energjike ju kik një aftushme kështë, po. Edhe besoj që ka me të qyë edhe kakja e lopit. Falimderit. Thash puna e Barceloneta këto. Më ka rara asti dhe më tërë që me ndëgju loj Barceloneta të ndryshme. Për vetë vetën tonë dhe gjatë këtëre 4 viteve, a ke ndëgju në e Barceloneta? Jo, përveç në se një ndëgju ti nda një për mu së pipresh. Spo di, jo që për më pujtohet tash për një herë. Po di, ndoshta, me siguri kam folë, ose më kam kursy kështu drejt për drejt. Jo që pëm bjerë mendi qka. S'kesha mujtë mi të regu qëtash ndo një. Ose mi, qështë më thonë, mi modifiku.
Okej, asë jo, asë në s'kom të gjuar. Asë në s'kom të gjuar. Mirë, ko ka shë e mirë. E në s'kom të gjuar Bartolet. Nuk kom, Bartolet nuk kom të gjuar, vishë kom të gjuar faktikisht që Mimoza ma shumë ka argjit benzin, po mdo kësë sa energji që ka në... Se zakonisht e ka në... E kësë Bartolet, kjo kritik, kritik dhja, kjo e spic. Ajo me spic, pa. Po, me spic. Po, jo, s'kom hargjit ma shumë. Bile, vit në bazë viti janë ardhë, janë reduktu shpenzimet e derivatave. Ajo, ko një karakteristikë me cilën mburem jo veç vetë, po edhe bashkëpunëtorët e mi, që kemi arrit një ullë shpenzimet. Se vitin e parë krahasohesh me atë që ka qenë para teje, mandi vitin tjetër duhesh mi mujtë vetën, se duhesh mu krahasu më vetë vetën, po për çdo vit në kategoritë e zakonshme që njihen, do më thonë këta që janë në zyre, ose në qeveri, si qof lokale, ose qendrore, na kemi arrit një ullë ato shpenzime. Shpenzimet administrative, shpenzimet e derivateve, shpenzimet e reprezentacionit, shpenzimet logistike, do më thonë materiali zyrtare këto, është edhe dokumentume që ka pas rënje çdo vit, deri sa kemi prunë në nivel që me të vërtet është ka qenë shumë interesant edhe për tjerë jashtë, se si keni mri me menagju, në kom thonë që nëse një shaj mbrojtë se duhet me pas Gjakova, është kursimi, edhe na duhet me të rëgu që prej të parit të komunës, ose prej të parit të komunës filon kjo edhe të regohet, jepet si shembol edhe për vendet tjera. Mos gjithmoni kanë qëtë Gjakovar si kursimtar. Gjithmoni ka dhonë, ah, me kursimtar që ka jo, në din me kursu, kështë që. Ata për veti, ose në fjallin, aspektin kursimtar, ose njeri që mban për veti, Gjakove ka shprejhen mizivir. Mizivir. Po jo në atë aspekt, jo. Në aspektin më ndaj që elementi kursimit që është më cilin njëhen, ose karakterizohen Gjakovarët, ka të baj me s'pari menagjimin e mirë të paras, zbyti me faktin që ka pas kriz mas krizën vazhdimësi. Do të thonë flasim për etapat vështirat, edhe të ngritjes kombit, edhe të vendit e kështu me radhe. Dhe natyrisht që njerës që dojnë me mendu për të ardhmen, ose dojnë me qenë sigur se të ardhmen të pakten kanë diqka, kursejnë. Edhe mendoj që është veti e mirë, edhe nuk është gjithë atyre popujve si veti që mendojnë ma largë. Edhe a i kipa kur thojnë edhe për Gjakov, pa e marë Gjakov a ndorë shteti zbëllë shtetë të amon. E, atë i zdi. Ja, din rëndin. Unë e mundova e bu në aeroplanë në studio, se nuk pa qansë më buaj aeroporti Gjakovës. Mirë shumë pas ke bu me këtë aeroplanë, veç edhe me pas mjanë gjitë motorin e me flituru. Po. Aeroporti Gjakovës është, aty t'i the pa politikë, po aty definitivisht është mungis e vullnetit politikë që s'është funksionalizu. Unë e kom pas bua dhe që është edhe një simbolik të fluturimit me aeroplan për me të regu që është e mundun me fluturu dhe me ateru në aeroport Gjakovës. Po gjithmonë njën fokusu ma te për në qeveria, po fjashtu pa për jashtim, ma te për jën fokusu në pengesat për mos me funksionalizu, se sa në mundësit për me funksionalizu. Për deri sa mundësi ka pas shumë, pengesa ka pas ma pak, po gjithi ka vënu për para pengesat, edhe tash normal që ti kur njësësht për mi bo një punë edhe mas pari të regonjë që pse nuk mundet mu bo, ose pse nuk duhet mu bo, e normal që nuk bohet. E kështu ka qenë qasja, deri më tash. Tash nuk e di andryshon, pak kom shpres, po është një aset shumë e vlerë. Vlera e ti ka qenë, kur i është dërzu qeverisë Kosovës, në fund vitit 2013, diku 9 milion euro, nëse zgaboj tash mës pas qenë mas tepër, po asete, do më thonë pajisje, kula kontrolit, kretë ato që kanë egzistu aty, plus që kanë lënë edhe asetet tjera që nuk lidhen vetëm me aviacion. Për shembul, kanë bet kretë ato pajisit e ushtarve, krevatet, materialet që jënë dhëmë për organizatat ndryshme humanitare, kuzhina, vendi ku jënë ushqy, kretë gjana tjera cilat i kanë përdur përveç armëve. Do më thëmë, vetëm armë ti kanë marrë me veti ushtarët italian kur jënë tërhek, pre aeroportit kretë tjera të mbas i kanë lënë. A jo më të aty? Një pjesë është dhanë, një pjesë i kontejnert, kontejnert dhe më tonë ku kam të flejtë. Unë kom pas kërku, aso ku e kom pas intervenu një farë mënyre të Ministria Zhvillimit Ekonomik, në kompetencët cilës ishte aeroporti, për mjabë dritorisë rajonalit policisë Gjakovës. U bom rajan, u bom 07, në 2015, edhe ka qeni lajmë shumë i mirë edhe i gëzushëm, edhe atërë u rritë numri me njëherë edhe i polisëve dhe i njësive policore në Gjakovë. Kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, edhe me Ministrinë e Punëve të Mbrendshme dhe Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik në atë vit, në vitin 2014, edhe punu më bashkaresh që mi undimu me krim të kushteve që me funksionu ata si duhet, deri sa ti kryojnë kushtet. Tash është ju ndërtu ndërtesa, është gatin edhe pak për mu kry.
aty domethënë ndërtesë e përhershme drejtorisë rajonale të policisë Gjakovës, po atëherë kontenerët janë marrë prej aeroportit Gjakovës me leje natyrisht Ministrisë Zhvillimit Ekonomik. Aty ka pas dëmtimet më të tjeshme në aeroport, jënë vjedh kablot, fatkecisht, jënë vjedh kablot për bakër, paramendo, kablot që e lidhin kullën e kontrolit me njërësi tjera e kanë tërhek, e kanë vjedh, disa herë, ma ndejën kona si probleme shumë dhimshme, shumë thonë ose shumë banale, si s'ka dënë kontrata arojeve, aeroportin mbetet pa aroje, po është dasht ose me kontrata mbi vepër ose, po mendoj thjesht krejt ka mungu një vullnet që mi shty për para. Sigur kish pas vullnet tash është gjithë mënyra aeroporti kishtë me qenë duke funksionu tash, qoftë për fluturime që nuk vinë Prishtinë, qoftë për shkollë fluturimit, ose për fluturime kargo, ose për të tjera, po, qka me bo? Kjo është Kosova. Bash, kjo është Kosova. Provoje kafën? Po. Mirë labi. Ti e martu tash o kryke se me të tonë përbën kafën e mire, ki kohën mu martu. Rruga buja rruka. Drit, po, po, po. Shumë mirë, bravo, bravo. Kjo surpriza për ty. Bravo, shumë mirë. Surprize shëndetshme. Për shëndetje. Bravo, Ljubi. Bravo. Edhe Ljubi, edhe ti e pas ke marrë vesh, ta më pikën të jam e dopta. E mora vesh. Ishtë, që ka me të bo surprizë? Unë e di që edhe me thmit, kam po në gjitha mënyra tjera, kështu që unë luftoj me gjithë pikën ma doptën, kështu që pika ma e dopta është kjo jo tja. I pas ke lidhë krejt bashkë. Këta për ndryshë janë edhe mbështetësit, edhe për krasit, edhe trit që jo vetëm më ka një apë energji, po vazhdojnë me një apë energji edhe motiv, me vazhdojnë rukëtim të matu tjeshëm, e mbi gjitha nëse muj me shërby si modeli mirë për ta, më mërmendja që ja vlenë se cila ditë dhe se cili mund që bohët për vend, për pun, për angazhim, që mi jepë një model të mirë që veç me punë më rije diqka. Limoz, këta edhe filgjonin e pinë? Edhe kopën e palin praktikisht e këthyn, po dëshirën ja që të mimoza kërënjizre. Po. E ka njësë mbas procesit zgjedhore në Gjakovë tash, aj vendi që po synojnë me mpa, po tojnë duhet me të pa në kry qeverisë. Unë e kom qenë në të tyrë në qeveri, kom pas angazhime nivel qëndror, ato qka unë po e shë nuk është mungesa e njerëzve që aspirojnë zyren, është mungesa e perceptimi drejt për përgjësit e zyres. Këtu duhet më këthy një ndjenjë që ata njerëz që përshërbejnë për të miren e njerëzve, ose popullit, edhe përmendojnë për të miren e tëne. Se jemi hynë një farë cikli ose një farë vorbule ku bindja është që se cili përpunon për veti,
që askush për askën nuk bon, bile edhe me ardhiri prindin, familje mi abu fëmis, hajtë më su mundo ose më su lodhë se kërkush të adin është pak e rondë. E kjo bu e shprehi, unë e shisha edhe sa kom qenë detyrë në Gjakovë, edhe kur po mundona për punë tjera, edhe tashën ku vendin e Kosovës, hajtë që api jebë zarë pëse apo të adin, apëshen që farë vendi jeton, adin është pak e rondë. Se do me thonë, ti për thush njerëzve që s'duhesh mi dhonë maksimumin, a unë e ti e dim që pa e dhonë maksimumin, se cilin punë që e bon nuk mundesh me mëri. As personalisht, por as për të tjertë. Edhe kjo është një ndërmarsi që zbën me hek dorë, zbën mu dëshpru, zbën mu deprimu. Edhe ku dhe qofsha, për mu ma shumë se sa pozita, gjeti komika saj me mu fokusu në pozitë, se kur fokusosh në pozitë, atëre bota e qëllim vetë vete. Po unë nuk e kom atë qëllim, qëllimi jem është që ku dhe që jem me shërbyj maksimalisht. Do me thonë, s'ka lidhje, hun bas gjedit në Gjakovë, jem deputetin në parlamentin e Kosovës maksimalisht angazhona në kuvend. Maksimalisht angazhona që me sjell të mirë në pregaditjet ligjeve, në procedura, në diskutim, në debat politik, me mbajt nivel, është pak e fështirë edhe kjo në parlamentin e Kosovës, ku shpesher po devijon debati, po ka fymje, ofendime, tranda, po bjen niveli gjuhës, me mbajt qatë nivel, me tregu njerëzve që ka mundësi me shërby edhe me qenë me dignitet. Jo krejt kur shërbim, e kërkojmë voten veç për qatë periudh zgjedhjeve dhe mandej mos të andin. Jo, duhet me nëndin gjatë gjithë kohës, duhet me angazhu gjatë gjithë kohës, duhet me tregu se Kosova ka shumë nevoja, po në anën tjetër kemi mbetë shumë basë. Dhe më thonë, si vend, qasë shumë sende po na karakterizojnë në izolim, në mos zhvillim, në munges perspektive, strive. Tjetra është ma e fështira për mu, personalisht si politik bërësën këtë rast, tash në legislacion që për një vit e gjysë Kosovën e ka lëshu diku 31.000 Kosovar të aftë për punë, me viza të rregullta për Gjermani. Dhe më thonë, 31.000 Kosovar, vitin 2016-2017, kanë shku dhe kanë gjetë punë edhe janë të zyrtarisht pranun për e shtetit Gjermani. Kjo është shumë brengose, kjo është shumë ma temë ma e rëndë se sa vetëm temat politike cilat i kryojnë, ose cilat marin vëmendje pëse në politikisht, ose në aspektin folklorik mundër ma letë mu plasu. Shumë afshtirë është kush për do me mbetë në Kosovë. Do me thonë, na vëdojmë mu zbrazë si vend, e me na i krejt truni Kosovës ose trit me potencial me mbetë, do me thonë, ose të më shumët, ose ata cilët nuk kanë mundësi asë një pun tjetër me gjithë. Prapë se prapë i hynë në politikë, së dhe të pështë atashtë... Po breqe, po të mi qitë këta tritë, thanë i inspirim, thanë kërëministrë e Kosovës, unë janë njësa me folë për inspirimin tamë, edhe kështu me rodhë. Fajti ki ti. Fajti ku ata Altina pak. Ha, me Altini i lidha, ma si së dole ajo, mirë, pas kem pështu. Mrapa kësajna, është gjithë shka që po realizënë, regjisore, mrapa kësajna. Po s'ki mujti mi qitë Altinën në emision këtu, se kish folë diçka që ishe du të mi këput. Oshtë e djelë, është emision familjarë, s'kish në guzumë pa fmi të Altina. Po më intereson këta tri, i ki pasë dhe pjesë stafit të ndë, disa. Gjatë fushatës? Në fushatë po. Po, gjatë fushatës, pak t'i kështë një pasë. E kështu i kemë su të fatë fushatës me vrapu edhe me bërë shtrime? Jo, këta gjatë fushatës, në fakt Tironi është sportist. Tironi, do për thonë, ka qenë edhe para fushatës edhe është në klub bashkë. Edhe pse o klubi Gërmia 555, na vrapojmë me Tironin edhe në Gjakovë edhe në Prishtinin. Do me thonë, kjo mërë pjesë në gara, ka marrë edhe vend në kampionat Kosovës, kemi vrapu bashkë maratona, në fakt kjo ka vrapu ma shpejt, se kjo shkom për para, po njëjtën pjesë, me rëndësi pjesë marja. Na kemi marrë pjesë, kjo ka vrapu për para, po si dhe qoftë këtjertë, Ermali në Gjakovë është plëktari im, ku shkojnë Gjakovë, jëmë të Ermali. Ka, do me thonë, i jemi me kështu, që me thonë, me angazhim vazhdushëm edhe politikë, po edhe shëshërur. Për mu këta nuk jenë vetëm bashkëpuntor, ose vetëm bashkëpartijak, po jenë edhe shëshni. Valmira ka qenë list për asamble, Eni ka punu në fakt, nanën e ka pasë një liste, edhe tash është asambleiste në kuvendin e Gjakovës, ose në asamblejnë komunale. Vetë gjithë di që jenë tri që aspirojnë me mëri në profesionin e vetë edhe është knatësi. është knatësi mi pas ofër. Mimoz, une Elshova këto, po nonën tjetër, une nuk e di. Për zote nuk e di, veç e di që në fakt... Ha? Të ta drita. Për mi ishë njështë, për mi
Drita. Qa ka lidhje me dritën, Musa? Drita është hera e parë që është angazhuar politik. Në fakt e kam edhe lidhje kështu më të lartë familjes nga ana babit, po si mi taku kështu me familje shumë mati. Po shumë më ka gëzu se është profesioniste, stomatologe, një gru me integritet, me dignitet. Në një familje gjithashtu shumë punëtore dhe kontribut dhënëse edhe në Gjakov. Dhe ka qenë me të vërtit knatësi dhe privilegj me pas ofër, edhe me vazhdu me pas ofër. Tash është edhe në kryesit alternativet në Degën në Gjakov. Ajo e ka ofru një nivel, një standard ndryshe. Do më thonë për kundrejt viteve, është mosht pjekun, profesioniste, vajzën e ka studente. Vazhdojnë me mbajt një shpirt gjallë, një energji, një përkujdesje për tritë, për trejat, për një sens të humorit, cilin vetëm Drita din me pas, edhe mbi gjitha me qenë shumë shokëshoqe e mirë. Në fakt, nuk e di një situatë në cilën na kemi qenë bashkë, ose cila ka shkaktu dikujna ndoni them ose tension, ose ndjenë jo të mirë. Ka qenë një përvojave matë mirat mundshme, prisë e në politikë. Unë e bilem natën pas zgjedhjeve, në fakt, edhe ditën të nesër me meni herë jemi taku se e kom pa që e kanë përjetu shumë rëndë. Bile kur u kryu një thash, na kemi mujtë mi hubë zgjedhjet dhe i kemi hubë zgjedhjet, po kemi fitu një tjetërin, që ka shumë e rëndësishme. Se kjo rukëtim ka qenë një prej matë bukryve që unë e kom kalu personalisht në përvojën teme politike. Edhe nuk mundet veç hajtë më mshelë si kapitull. Do me thonë, o lidh me një proces, jo në kryu zgjedhjet e mbyllen. E kemi kuptu që ka shumë atë për aty, ka ndjenjë emocion njerëzor, ka respekt, edhe ka me vazhdu me qeni tilë, une nuk e kom asni dyshim, mbi gjitha jenë vlera që ka me nëmbajt bashkë. Muzë, që ka ndodhë dhe më thonë qatë natë në Gjakovë? Natën e zgjedhjeve? Po, baletajin. Unë në fakt jenë konë një hapje të lokalit. Në lënë shejo e bo një lokalit, një hapje në kuj që lojnë bakë qatë. Qatë natë në duket, apo të nesër me të nuk e di, po më duket nesër me të rezultate që dëllën këtë komplet. Edhe në fakt A, mësje t'ju full për raundin e parë. Raundin e parë? E, po raundin e parë, jo baletajin. Po raundin e parë, kur kemi besu që jemi të parë, të mandi kemi dalë dytë. Po prapë kemi shku në baletaj. Po. Edhe më faktik ishtë dhe më tonë e di që kur dole në rezultatet, edhe dole e dyta. Po. O, ba, djava, ta shëshnin që i kisha atje që ishin me t'ju së kush së dalë më ardhë. Jo, me ishtë, hajde se së fundi, bohë të mirë. Po, hajde se dhe një Dhe me thonë qa që e monën shumë për afer zemët, po e thamë këta shumë e monën për afer zemët. Në raundin e parë, në sërgjës raundi parë, na nuk kemi pasë si partijer e, që kom garu me alternativen, kemi pasë numërin e kufizum të komisionerve dhe vëzhguzve, dhe aty ka egzistu diskrepanca dhe një informata dhe ndoshta në proces. Nuk po di tash krejt mrenda në proces, por e kanë egzistu disa elemente cilat neve na kam bo me pasë, dhe më thonë një rezultat njëherë, më ndi një rezultat tjetër. Por, raundi dytë ka qenë, balotajë ka qenë ma dramatik, për ashtu se publikimi i rezultatit zgjedhjeve, cilë unë nuk e këmë kontestu, se kemi pas informacionet vazhdushme, kemi pas edhe komisionerë dhe vëzhvus në proces zgjedhor, ajo ka qenë ma e rëndë për njështë. Raundi dytë, po. Po, ajo ka shkaktu një, të themë, nuk e këmë besu edhe vetë personalisht sa shumë jënë prejkë, njerështë dhe sa shumë e kanë ndi ato të se qka ju kanë dodhë. Këmë pas njerështë që kanë qajtë shumë e para. Ujënarëm kanë thonë përshamë, unë s'këmë qajtë kështu prej kërës më ka vdek nana ose dikush i familjes që është me të vërtetë shumë e rëndë. Por, natyresht që kjo është një proces politik, fatmirësisht, në aspektin teknikaliteteve të zgjedhjeve ka shku në regullë, në aspektet tjera, se qka ka ndodhë para se me ardhë njështë kutit votimit, ose se cilat kanë qenë metodat e bindjes për mi votu kandidatin tjetër, ajo është tjetër muabe. Por, diri atë pik, ka qenë, do me thonë, një proces i regullë, cilin na e kemi pranu edhe si të tilë. I kemi edicionin e lajmeve të orës 12:30, po shumë shkurt kështu. Aja kja dorën gjinit? Nuk e kom taku më në basë gjerjeve. Se kite kom basë? Jo, ja kom uru publikesh, nesër mërë me njëherë, edhe natyresht në kumëtim të rezultatit, edhe kom uru që me qenë kryetarit gjithve, edhe pse nuk po e shën një atmosferë t'ilë në Gjakovë.
nuk e di, e vreni mungjes të energjis, kisha pas qef mi pas Gjakovën nuk e du, në tash që s'jëm kryetare me qenë Gjakova me hik keq ose me pas. Më ka shgëny shumë qeveria, se sloganit të në ka qenë tash Gjakova, do me thonë njerë Kosovë e morën, kryeministri, tash komunat, për gjitha komunat e ka pas tash, do me thonë komunën ku ka garu, ose ku ka qenë baletaz, ndërsa në bugjetin e partë të regaditin të saj qeveri e re, tre, diku 19 milion mongi kanë qenë projekte të Gjakove, do me thonë projekte që kanë qenë, liste që jënë shkurtu me shuma, do me thonë, jo që po përfitën Gjakova, po po hup me këtë qeveri, edhe ajo po sjell, normal, sjell një problem, mandej disa gjana tjera cilat shënojnë regres në komunë, mënyra e komunikimi, transparenca, na kemi pas informacionet hapuna, niveli i pregaditjes profesionale drejtorve nuk krahasohen. Thjesht më thonë që të paktën në një numër të caktum drejtorive ka qenë ma profesionist, edhe pse nëse i kam pas ankesa në kohën të eme, tash dalimi po vrehet të për i dukshëm. Okay. Edicioni është i lajmeve i Koa Visionit, e më njerë pas edicionit lajmeve, këthejemi është dreka për Mimoza Kosovare nësot.